Buzlicini dhe badofci të rënditën 10 trapeshkatar. Në mesditën e së dielës ata kishin një motiv shtesë pasi po garonin në kuadër të garave komunale të organizuar nga shoqata peshkatareve Krapi. Sikuçi ose peshkuj bar gjysta si e thojnë. Këto janë me rëndësi më kualifiku, ku 5 barti vazhdojnë kualifikimet me gjitha shoqata tjera të qyteteve të komunave tjera. Edhe pse në kushte pandemie, numri garuesve për organizatorët ishte i kënaqshëm. Sot i kena senior 26 garus, ko minoritetet sërb, jem shqiptore dhe kategoria senior, pioner, vojza dhe junior i kena 18. Pas 4 orë peshkimi, pari doli garuesi që kapit 690 gram peshk. Gara ishte e mirë dhe pa probleme, edhe organizimi ishte në rregull. Nga krejt kjo, me rëndësi është që mbi të gjitha u shoqëruam, gara është garë dhe kësaj radhe unë fitova. Krahas këtyre në Badovc pati edhe shumë qytetarë që dolën shkaku i masave antipandemike. Sebep pandemis nga ka kuvizua dhe kohën, dolim pak të liqeni këtu i Badovcit, me kalu pak të në ambient hapër me familje. Basi kafet janë mshele, qeveria i ka mshele, na po do dikun me dolë. Në fond dhe gjithsasia e peshku të kapër të djelen u lëshua prap në liqe.